Por ne tani kemi fakte se njeriu më i fuqishëm i institucionit më të fuqishëm FBI u angazhua, u kontraktua me kur ishte në detyrë për shkatrua Partinë Demokratike. Për afere ruse, por si që kanë provua fakte tjera, edhe për sankcionimin e Sali Berishës. Pra, opozita, gjatë gjithë këtyre viteve, gjatë 8 viteve, 7 viteve, unë jam dëshmitar i një përpjekje të paimagjinueshme për ta skajuar atë në shkallën më ekstreme. Nuk kanë interes shikuesit tanë, po vetëm përpjekjet për ta përjashtuar me çdo kusht nga reforma drejtësi, që arritën gjithë aty kulmore për të nxjerrë një ambasador tek dera e parlamentit me 10-15 të ri sorosist të mbledhur me para nga institutet e Shkodrës dhe proteston të kundër opozitës, gjëja me pa imagjinushme. Në një kohë kur, po ta them me bidhjen, që në gjithë çfarë unë kisha dhe ata që bashkëpunoja me ta, ne përpiqeshim asgjë tjetër, vetëm standardet e përcaktuar nga Komisioni i Venecisë për Reformën Drejtësi.